Jo, moderator bist du nicht schon irgendwo? Du kannst du nicht undercover. Okay. Nimm mal so den Baron, ich mach dir ruhig. Das ist schon eine Straße, die bei Rom sind. Und kommt ja wo es ja kommen was hat die. Ja, es war aber bei Ram, keine durch mir Ruhe. Wenn jetzt das Cheo rein, durch mir Ruhe bei Ram. Buone storie, besame. Evo, ja, Gamalzore, Gamalzore, ich passe mir sitz ja kei, von Daya fit, daya fit. Ja, aber ne, muss Daya ich jetzt fit noch. geht, ich habe das Wetter, nein, ja, kei Ruhe Oh. Allah vi David skoj isha, për lene atë sene. David do shtrahat. A me shkaj vona, me shkaj vona ato dy fëmijë me pin hava të ardhën atë. Aja është ex gruaja, mos fal ato, s'ba me fol. Ato s'kam qef me fol kërkush. Ja, to sene familjore, s'ban mi fol. Ja. Jo, isha është. Okej, në rregull është ish, po ajo është nëna e fëmijëve të mi, për do të më pas respekt Vajs, ato. vajs. A dhe qysh? A ki gru, jo, në s'kom, jo, s'kena gru, jo. I ka i kosh. O dhe fili, ka i djebe njarë, se s'me mojme në testosteron, dhe shta Unë jam, që ato i dreno, komunës drenosit jam, tërste një kush ja ka një zonin. Hej, Testosteron. doj, shkuva vejre së drenas hina një kafe, erë që kja malësëurja. Dytin kata të caka, caka, caka. I shkom me dhe familjar, i shkom. Njëherë thashtë, ti tha ma Në sëvra, kënë ti ke, bo pak një shumë, në qësit. kënë ke. Në jam, familjes. të sonë zdalj me djem. Të familjes di kanë të thashtë, adi njëherë thashtë, isha me qikë tenë, edhe qikë tenë, po ma babab, tha që ma sëvra, a i thuj me bo fëtë, të thashtë, ja, babë, ka ka me të familjes, a bëndje, edhe, se dhe këto, këtë njës të e në gjithë, e diqysh, këtë njës, ku shë poshin nga shin masojna. A i jetë biliqikës të marak me bufote me thonë. Po Se më me rëti, djemë, kur të me vene djemë kështë në natë, falë. nërë më levi. Hej, me djemë nuk po baj shë foto. Ja, tash baj se jam single për i me. O, në të mundë. Po ti aje kone e në lidhja? Ju. Që shini? Ju, në aftërim jam kënë lidhje. Jini shoqa jo të lakënuri. Në kush? Lakënuri, së nëse kom shoqa ata. Kjo që e kuj no? Vish moderatore pasi. Po, vish moderatore kam e të. Lagnuri o e kësit? Kuj no, po bëja i gorë. Po po bëja i gorë. Po më vesh e menon qika se për një me? Po jo bra i gorë, po bëj, pasha Allah në hajgore, po bëj. Tung, blok e ki. A përshe? Mazure, mosë tani më tirë në telefon e konë, disa atë. Ja. Kush o që kë Luigi doja, o kë Luigi vjenës? Po, bre. Ma, që i manelt. Jo, be doj, ku e di, qëta të pitë malsorës janë, s'pin jo. E lakë në unë është e malsorës, nuk është e emi, ja. I emi, a e emi, nuk e di që është. Ja, Ju një malsorës, zena i gore për bëjmë, se përshka me ja malsurë, se Go, përshka go, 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 me ja fut veç go! apet. Ja malsorë e fut, se dhe afi që shtu ja fut, apet shë eftyrën si tepsi. Valohi, përsi e nëzohë, malsura me ke, se ke po një video të onë me mena, e kumë zohë minin për këllicë. Le, shuj. Le, ma doj se mi hu për shprejsat për jetë. Ju, masure, oj, masure. Ja, se koft. O, inshallah. Mo e latë se pasha shpjetin e nonës që tash i hypi kjerit dhe t'hypin kërm, gepek t'hypi dhe të kufinin, kufet del për para, si të kalim kufinin, a pet në gepek e den, drën, den këmaran qaj. Tja, i vërë të vë me mua. A belezonëve që saj komentet? Mërën e ka menjë, mos më ngusë nëse e tiri Fadilin me ka lashë, ju po shkatër, kuku. Lakënur, s'kina na qef, mos të po kërës. ti mingut, s'kret.
kokumën e latë me po masurën në BMW 3-shën kabriolet dhe erës i flutureshin flokët në për drenaz. BMW 3-shën? 3-shën kabriolet, po. Që, njën Audi, qëtëra BMW. Më bëjë që doja, oj masurën, masurën një vëqja bëjësha flokët bështu. Ja bëjë që të më zërja tung tung. Tung tung zame. Pasha Allah, më zërë, doj me paspoti, edhe qësin gjyre i ka posë që e bëmvej kërrikat më nëna. E ka posë, më zërë, qësin gjyre i ka posë, bashkë që shikoj lati. Po. Bashkë që gjyre, se, a di qësh, në karo, a di katë këtu një në kod njëjtë me kjerë, unë jam ko me kjerë ti e ko me një djollë në kjerë atë, që e ki të familjës, e ki. Po të familjës. Po, a, më si kalë zelë atë. Po, a e ki po dhe mutrën e kam pasë masë. Pse di valoj, unë ty u fiksova të këshu, Për herë parë në live të kumë po të ju qatë herë, se apetin u ko dikosh me mu, tha që që kje që i ka tha si po bat TikTok. Të dyti një të rrejtë. Të dyti një të rrejtë. Pasha rëpsi në të rrejtë. Pasha loj nuk për rrejtë, pasha një zetë nuk për rrejtë. Dhejot me kabriolet muë. Pasha loj nuk për rrejtë. Nga ma të furtë. Masure. Për si e bin drenas e lotin, a ja bojna një dzejsa? Veç... O, porcelan, poli. Hej, kena me thirë vetë në kupitë, edhe me shti me putën në bërkofe këto. Kuku! A ja ku për qafë e fillë? Musë përme njështë që? E thirë me shtimin? Une vetunin e kam jera në ojsh, gjallë. Edhe festimin. A ka diskoteka në drenas? Festimin, mëre. Cëllë i festim? A, edhe ajo i ri, ja? A, edhe ato, ma? A, edhe ato. Që kërë kanë vetë u rrinë, prit? A vetunin e du mas shumë të du vetunin e ne. A ka diskoteka në drenasa jo? Ka ka? Po, të pruga trejnit. Të pruga trejnit më onë gjysë pesa bojt. O kuj! A ta se... Të na janë diskotekat pe i kotërve. Elat, që kjo vetunin, qëre? Qa është kje? Jo, kjo president i drenosit. Jo, president i drenosit, me që to kena me taku. E që ku feju që pash? To kena taku, edhe kime pos dirin dhe kena të sin. Spe shome mirë. Rete. O që farë së paske si të met. Aaaa, që po më isha me rrit. Ka, ku ka martua, qa?